Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Tregtis dhe Sipërmarrjes Arben Ahmetaj deklaroi sot se nga e hëna ka nisur pagesa e borxheve të qeverisë ndaj biznesit. Gjatë një trujeze të rrumbullakët me kryetarët e dhomave të tregtisë dhe industrisë të 12 qarqeve të vendit, ministri Ahmetaj tha se projekt ligji për faljen e gjobave elektorale, shuma të cilave i kalon të 30 milion dollarët, është mësim për të gjitha qeveritë që nuk mund të luajnë politikisht me biznesin. Këtë ditën e hënë, pra këtë ditën e djeshme, Ministria e Financave ka deklaruar në mënyrë transparente listën e radhës së pagesave para zgjedhjeve të 2013-s, 30 milion e kusur dollar gjoba në atë periudhë janë vënë mbi biznesin, të cilat shumica e të cilave janë tejet politike. Është një premtim i drejtë për drejtë i mbajtur nga ne, por edhe një mësim për ne dhe për të gjitha ata që kanë qenë apo do të vinë në të ardhmen në qeverisin e këtij vendi, që nuk mund të luajnë politikisht me biznesin. Më tej, gjatë fjalës së tij, ministri Ahmetaj tha se do të ndërtohet një platformë bashkëpunimi me dhomat e biznesit, duke kërkuar nga këto të fundit që të jenë më të grupuara në marrëdhënie dhe bashkëpunimin me qeverinë. Në Shqipëri ka shumë dhoma tregtie, ka shumë përfaqësi biznesi. Në gjitha të përpjekje që ne bëjmë për të dialoguar me investitorët vendas dhe me investitorët e huaj, në mënyrë që të thithim sa më shumë investime, sigurisht që është mirë të ketë shumë aktor, por është shumë mirë që aktorët të jenë të koordinuar, në mënyrë që kur të ulemi në tryezën e debatit e diskutimit, të jemi të rakorduar, ju të jeni të rakorduar me njëri tjetrin, të keni një gjithë përfshirje në përfaqësimin tuaj. Dhomat e tregtisë kanë paraqitur muajt e fundit qeverisë propozimet e tyre në lidhje me rishikimin e disa taksave dhe procedurave ndaj bizneseve dhe aktualisht janë në pritje të reagimit nga ana e qeverisë, e cila ka nisur fillimisht me rishikimin e gjobave.